Live from Tirana. Live from Tirana. Jemi rikthyer miqtë e mi në orën e 3 të transmetimit, që është unë e quaj zemra e emisionit, nëse është ora e fundit. Sigurisht Wizii na qerasi me këngë italiane, unë jam e mallkuar të kem kudo këngë italiane, se nuk e se kam një marrëdhënie shumë të dashur me to, se jam mësuar brezi i R&B-ve dhe këtyre, domethënë, kam punët e mia pastaj. Kam këtu një personazh që e them publikisht tani, më e kam shumë për zemër, të gjithë jemi rritur me figurën e saj. Emri i saj tani më është bërë trend, është bërë një label, nuk është do kushdo, por është Sonila Meço. Përshëndetje. Elios, ti e ke Elios, mund të them Helios si, si dielli në greqisht, se këtë kam mësuar nga më biçë studio greqisht. Ishte goxha prezantim vetëm në momentin kur se jemi rritur me të, aty kuptova që ca vite kanë kaluar. Përkundrazi, ti aty do të kuptosh që ke bërë diçka. Uroj, se kështu thon, nuk numrohen vitet në jetë, po jeta në vitet që ke kaluar. Kështu që jam shumë dakord me ty. Me Sonilën do të flasim pak për një temë serioze sot, një temë sociale që është e prekshme. Po pse më merrni vetëm për tema serioze, Elios? Shiko, të betohem, nuk desha. Më detyruan, më lidhen. Kështu po thani, kështu po të veproj. Merre. Okej. Okay, sepse okay. Unë jam me parimin që radioja, duke qenë se është dhe më easygoing dhe më intime, mund të marr edhe personazhe që njihen si personazhe serioze për gjëra që mund të jenë edhe më të lehta. A si tjetër, diskutimi. Pa bëj shaka, megjithëse unë jam një natyrë vet në jetën e përditshme që e dua shumë humorin dhe nuk jetoj të pabatutën. Jam pak a shumë si Chandler i Friends-at, ndonjëherë kam dhe si mjet mbrojtës për veten. Po pse jo në farë mënyre? Më thua Elio çdo të dish për mia. Çdo unë të di, sa përballon jetesën Sonila në Shqipëri. Si në Zvicër. Si në Zvicër, ke marrë shprehjen time, kush më një muaj di këtë gjë, si në Zvicër, Elio, shiko, unë rezervohem të qahem në thonjza për problemet e mia, sepse kur mendoj çfarë diferencët madhe kanë në standardin e jetesës në Shqipëri dhe njerëzit detyrojnë të mbyllin muajin me pensiona apo me rroga jashtëzakonisht ulta, nuk më takon ta bëj. Por natyrisht unë mund të bëj krahasimin ose me njerëz që kanë profesionin tim dhe jetojnë, nuk kanë nevojë të jetojnë shumë larg, po edhe në vende të fqinj. Dhe ti vëre diçka, domethënë standardi i jetës në Shqipëri nuk garantohet dot edhe në rast se ti ke një emër, ke një punë që bën mirë, ke formimin e dur etj etj. Ky është një vend që e ardhurë jote është kaq e pasigurt, kaq në funksion të zhvillimeve sa patjetër, por është bërë shumë e vështirë. Dhe duke qenë se është bërë shumë e vështirë, un them ikpusim një tralala se mirë e kemi që të impenjohemi mirë në bisedë pastaj. Ndjekim hapsirën publicitare të preferuar rëntive. A kjo, po. Kjo. Po. Se kjo na siguron jetesën, kështu që. Deri kthehemi pas pak me Sonilën. It's Only Love Nobody Dies nga Sofia Carson. Sonil, e lam diskutimin ton tek jetesa zvicërrone që na karakterizon këtu në Shqipëri. Po, përposa një figurë shumë të rëndësishme të diskutimeve serioze, po dhe shumë të arrir, unë më shumë doja Sonilën sot në radio. Pra, mirëfillje Sonilën si mama. Mirë që e mora me vete, se mund të lidhë në shtëpi Sonilën. Sonilën si mama, Sonilën si grua, Sonilën që bën pazare, Sonilën që ka fatura për të paguar, etj. Unë them gjithmonë, rrethi i njerëzve, po përfshi këtu veten, po përfshi ty, po përfshi njerëzit që punojnë, jo vetëm në media, por në punë, qofshin artistike, apo punë me projekte, ashtu dhe, unë mendoj që janë me fatë deri diku, sepse në mos kanë paga shumë të larta, të paktën kanë një farë përqasje personale dhe sociale që deri diku i bën të bëjnë prokopi. E vërtet, kemi lehtësira në një mënyrë ose në një tjetër. Dhe nga ana tjetër, unë them gjithmonë, mjafton të shkosh deri në Laprak, ose për te Laprakës, dhe ti kupton që jemi shumë utopik si popullsi, patkesisht. S'ka nevojë të shkosh deri në Laprak. Shiko, Shqipëria është e çuditshme, nuk e ka lënë në periferi varfërinë apo e ke dhënë qendër. Nuk ka diskutim. Domethënë e ke brenda në qendër dhe nuk ka diskutim. Shiko, ne kemi një lloj fati sepse duke qenë personazhe të njohur, shumë benefite rrjedhin nga kjo gjë. Megjithëse janë benefite prapë të vogla, nuk janë benefite që ty të shiko, gjëja që mua më pëlqen kur shoh miqtë e mi të moshës time që ikën jashtë shumë herët, para 20 vitesh, 15 vitesh. Është kjo që të gjithë Sonila shiko, ne bukun e gojës e kemi të garantuar. Domethënë edhe si thua jetesën. Tani punojmë që të krijojmë kushtet që fëmijët bëjnë një shkollë më të mirë apo etj. Gjëja që unë vëre dhe vëdhe të këta njerës që thua ti, me përjashtime që janë, nuk e di, këngëtarët që marrin nga 10.000 euro nata. Që janë pa deklaruar, po pa tjetër. Ashtu, pjesa tjetër jo, nuk është e garantuar. Dhe unë të ta them, sepse kam parë çfarë ka ndodhur në tregun mediatik të paktën në 6-7 vitet e fundit.
ka një përmbysje totale. Ti shikon edhe brenda departamenteve, ndryshme brenda medias, ke diferenca në paga që janë patjetër super të theksuara. Kështu që kjo është Shqipëria, nuk të garanton asgjë. Domethënë ti sot zgjohesh je lart, nesër gdhiesh as për fajin tënd, as për ndonjë gabim tënd. As për fajtën, ti gdhiesh një ditë dhe unë më kujtohet një herë dikush, një njerëz që ka bërë televizion shumë herë në Shqipëri, nuk jeton më. Më pak thënë, unë do kaloja nga Klani në Top Channel, në fakt, më ishte bërë oferta dhe ishte koha e hapjes topit, që ishte i parefuzueshëm. Dhe ai kërkonte që të qëndroja në Klan, edhe në një moment i thash, shiko, unë po shkoj me tre fishin e pagës. Domethënë nuk dhe thashë, Sonila, sa vjeç je ti? I thash 22. Unë thanë, moshën tënde bia kitarës. Thash, po kjo nuk është argument, unë si bia kitarës, i bie lajmit. Dhe thashë, Sonila, okej, okay, ke vetëm një këshill prej meje. Kujdes kur ngjitesh lart, ngjitu mjaftushëm sa të llogaritësh që kur të biesh, këllqet mos të bëhen copë. Kështu që ngjitu, po me kujdes. Kështu që dhe kjo ngjitja në Shqipëri ka ca rrisqe që janë... Ja rrisje, dhe unë po mësoam, po ta vësh re edhe zgjedhjet profesionale që kam bërë këtë periudhë, kanë qenë zgjedhjet që të shkojnë në një lartësi që e di që dhe po rash. Të mos vritem shumë. Ashtu, ndonjë si shembje e vogël, po jo thyrje. Okej. Okay, më vret shpesh fakti që kur jam nëpër rradha pazaresh apo nuk e di kudo që shkoj, qoftë edhe pazaret Elios, kaq i bukur sa je. Po, faleminderit. Do të ketë një kriter për njerëzit që janë kaq të bukur që nuk do të bëjnë. Po mirë, mund të jem pazare rrobash, unë nuk thashë çfarë lloj pazaresh. Mirë, drejt. Më bezis fakti që çmimet janë pak të çuditshme sa i përket stilit tonë jetesës. Po marr një shembull shumë bazik, mund pëlqen ta gjej shembullin e bazike, nuk e di pse një avokado më bëj 5000 lek të vjetra, që më duket normale. Dhe them, okay, si ja dalin këta njerëz? Çfarë i vret këta njerëz? Pse janë të tilla këto çmime? Pse gjithmonë kemi këtë propagandën nëpër media apo kudo që stili i jetesës po bëhet sa më europian, globalizmi po bën veten e tjerë të tjerë, po në fund të ditës çfarë ndodh? Ti kur shkon në shtëpi bën bilancet dhe nuk të dalin për asgjë. Pse vjen kjo? Pse vit pas viti vjen kjo nëse? Përgjigja është, nuk do të ta vërtis shumë. Shikoj, Shqipëria ka të mërsi shumë para të zezë në qarkullim. Do më thënë është vëndi i cili qarkullon lek jashtë sistemit bankar në mënyrë të frikshme. Dhe ti për shumë ku shkon në Kosovë, Maqedoni, nuk po shkoj më largë, po shkoj vëndit e rajonit, ti shikon që standardi i jetesës në Shqipëri, po flas në pjesën e elitave, atyre që mund ta masin standardin, po them ato që kanë mundësi ose klasa e mesme e sipër, kanë standard shumë të lartë se ata, dhe ti thua si kanë mundësi. Ndërkohë që në renditjet ndërkombëtare rajonale ti i fundit pothuajse në të gjithë tregusit. Kjo shpjegohet me faktin se në Shqipëri ka shumë para zez. Këtu dikur trafiqet njerëzore, më pas të drogës, më pas prodhimi kanabis etj. Prodhuan një ekonomi të zez, e cila furnizon dhe ushqen, le të themi, një pjesë konsumit, por dhe një pjesë investimeve të cilat nuk janë prodhuese, sepse sigur ajo para për shembull hynte në ekonomi në formë prodhimi, hapeshin fabrika, nuk e di, të cilat punsojnë 10000, 20000, 30000 njerëz etj. Dhe standardet do ishte më i lartë. Ku shkon? Shkon në gjithin beton, ndërtesa, ndërtime. Kjo është dhe gjitha kjo nuk prodhon asgjë përveç se mobilizon kapitalin, si thua, atë kapital që dele mobilizon në beton dhe nuk prodhon asgjë. Kështu që kjo është arsye e parë. Arsye e dytë është që Shqipëria nuk ka investime të huaja thelpsore të qëndësishme. Do të thonë ti shkon, hyn në Serbi dhe ti ke në hyrjet kryesore të qyteteve kryesore të Serbisë ke emrat më të rëndësishëm të prodhimeve për makinë, për aksesor makinash, për çfarëdo llojje, të cilat punsojnë shumë njerëz. Unë të njëjtën që kam bën re ke zona e lirë ekonomike në Maqedoni, në The Top. Për shembull Aston Martin kur bëri zgjedhja nuk bëri Shqipërinë, bëri Maqedoninë. Pra, dua të them e dyta kjo, pra investimet e huaja dhe ato që janë nuk janë të tilla që prodhojnë, ëh, dhe duke prodhuar garantojnë. Janë thjesht distributues në një farë mënyrë. Ktu ke tregti, importues të mëdhenj, grosist dhe un kam një shprehje që mbaj mend që para 7-8 vitesh e diskutonin me një mikun tim, thoshte më i pasuri në Shqipëri është ai që ka më pak borxhe. Domethënë ti edhe ata që i quajnë këtu oligark i ke të zhytur deri në borxhe dhe nuk i ke oligark me puse nafte apo oligark të një prodhimi të jashtëzakonshëm në vend. Janë oligark importesh. Kështu që e gjitha kjo krijon pastaj natyrisht edhe roli i shtetit që është problematik, sepse me gjithë të privatizime, me gjithë lënien e gjithçka në duart e privatit. Për shembull është absurde që në 9 vite Shqipëria ka një qeveri të majtë dhe rishpërndarja
duhet ishte e mirë, mos kishte kështu kaq polarizim midis shtresave shoqërore, është thelluar ky polarizim. Pra janë shumë faktorë, mos harro edhe tjetrën që pjesa më e madhe shqiptarë jetojnë me remitanca. Pra çfarë sillin fëmijët nga jashtë për prindërit pensionistë, çfarë sillin të afërmit, kjo është faktore, se kjo lidhet pastaj edhe me numrin e emigrimit dhe plakën e popullsisë të tjerë. Janë zinxhir, po do të ndalemi pak pas këngës, se tash Wizii ma bën me shenjë ndi. Unë kuptoj që ti do të më largosh nga Sonila, po nuk ta lejoj këtë Wizii. Kush është ky që kërkon ti? Ja, DJ. Vëre pak muzikën se shkoj. Night Away Dance vjen tani, rikthehemi pas pak me Sonilën. Shiko, kuptova që Sonila është nga këto natyrat, okay, unë e them gjithmonë jemi familiarizuar me figurën e saj nga televizioni, po unë e di shumë mirë që do ishte mikja perfekte për të pirë një gotë verë ndarke dhe për të bërë qyfyre. Ja, vallaj, më thon drejtën. Shiko, unë nuk e di, a do zgjidhja Sonilën për shoqet pia verë ndarke, po ma thon. Okay, bukur. Sonil, dalemi pak tek aspekti i mëmësisë. Se ke këtë pasaportë në jetën tënde? E ka. Edhe kjo është pasaporta më e rëndësishme dashje Elios. Kam përshtypjen që po. Është krimi më i mirë. Puna jote më e mirë. Modestisht e themi. Me ndihmën e Drinit ka dhënë një lloj kontributi dhe Drini gjithmonë, po të bëjmë biologji, më kalojmë në tema të tjera. E bia e mamas. Sa i përket shembujve që jo vetëm vajza jote, por dhe ti, dhe ty të serviren kudo në media, kudo në telefon, kudo në jetesë, kudo në bisedë të tjera etj. Sa përpiqesh të jesh selektive nga gjërat që të vinë, informacionet që të vinë? Dhe sa përpiqesh të edukosh apo të kritikosh çdo fenomen që mund të jetë ekonomik, social, artistik, gjithçka që ty të serviret apo vajzës tënde apo familjes tënde. Tek unë është më e thjeshtë sepse gjithsesi në një moshë të pjekur arrit arsyetoj, kam mekanizma mbrojtës nga tundimi, më kupton? Pavarësisht se kam dhënë disa momente shpesh kur bie po dita zgjidhë, marr frym 15 herë me bark, ndjerë kështu që bëj yoga. Problemi është e kamarisi dhe nuk është i vogël. Është goxha i madh sepse ti aksesi në si thua, rrjetet sociale, sa do të përpiqesh të kesh kontroll prindëror, nuk janë e lënë dot. Edhe në rast se ti ke kontroll total edhe iPadin e saj edhe celularin e saj, patjetër do të jetë një shoqe, një shok klase, i cili do ta vënë në kontakt me atë që ndodh dhe kështu ndodh. Në fakt, dhe amarisi sheh her pas here dhe natyrisht ka pyetjet e saj naive. Kuptohet, është 10 vjeç. Dhe kupton edhe diferencën e mirëqenies edhe të statusit financiar, shë të rinj, të reja, sidomos këta të showbizit, me jetë luksoze etj, pse ti nuk e ke, pse ky e ka, sepse kënga paguan më shumë i themun ose modelingu, po gazetaria paguan më pak, atëherë pse nuk u bëre këngëtare, po u bëre gazetare, kështu që fillon një shpjegim i gjatë, jo dhe shumë i lodhshëm, sepse amarisi është pjesë e këtij brezit të ri që duan shpjegime të shkurtë, të prera, siç komunikojnë. Praktikisht janë KLM, FLM, TLM, a ka mundësi që t'ja bëj shpjegimet në këtë formë? Dhe amarisit, por që është pjesë e vështirë, sepse ndonjëherë Elios, nuk është problemi që ti hyn kokë amarisit, se amarisit e duke ja thënë, edhe po mos dëgjoj, duke mbajtur një refren gjithmonë në kokë, i mbetet subkonsciencë. Problemi është që ndonjëherë nuk jam e bindur dhe vetë. Okay. Do të thënë, e them gjën dhe them si do mbrohen këto vlera? Si do arrij? Do të thënë, mos po ndërtoj një amaris e cila nesër do të jetë një delezez mes një turme e cila ka vendosur të standardizohet dhe të dorëzohet asaj hierarkie vlerash që mbjeton atë moment. Ky është problemi më i madh. Do të thënë, okay, me amarisin, po jo për të arritur si në një laborator. Dhe këtë unë e shoh për ditë. Hap Instagramin. Ti ke njerëz që edhe i një, në moshë edhe më të re, që një veshje minimalisht ju shkon 10.000 euro, një çantë 3.000, 4.000 euro për të mos thënë Birkin pastaj shkojmë deri në 10.000 veshjeve... i pa justifikuar, jo, doja të shtoja këtë gjë, absolutisht i pa justifikuar nga lloj profesioni që ka. Ky është shqetësimi, se që do ketë njerëz pasur dhe të ketë qofshin i paçim sepse kontribuojnë. Por nuk e justifikojnë Elios. Tu është çështja. Mua më bezis ose më sakt, jo mua si Elios, po më duket shqetësues dhe besoj edhe ty, edhe pyetja kjo është, sa e rrezikshme thonjza të duket kjo lloj përqasje jetesës fake virtuale, që si duash, në ndërtimin e këtij brezi të ri. Pra, në bazë të takimeve që mund të bësh qoftë me prindër, apo qoftë me fëmijë, apo kudo, si e gjykon Sonila këtë brezin në aspektin e edukimit, në aspektin social, në aspektin pse jo të personalitetit, sepse të paktën brezi im ka një farë përqasje edhe deri diku me luhatje, çka do të thotë
njështuar shpesh këto trust issues, që në anglisht të problemet me besimin, problemet me krimin e marrëdhënieve, dhe mendoj pikërisht vin pikërisht për këtyre stadeve apo disniveleve në një farë mënyre. Ti vetë si Sonila, si të duket kjo përqasje e shtresave në shoqëri, por dhe në breza? Sa ndikon? Uf, sa e vështirë është. Elios, ja, shikoj, ne jemi të dy breza të ndryshme. E vërtet. Absolutisht, dhe për shkakun do kisha shumë dëshirë të dëgjoja ty si të ndikon kjo gjë, në kuptimin që ti je brezi që ballafaqohesh për herë të parë me të gjithën. Domethënë, un kam qenë 22 vjeç para shumë kohësh. Kur dihet i bie gitarës? Kur dihet i bie gitarës, shtërëms. Por dhe më intereson të dëgjoj ty sepse ti je 22 vjeçari sotëm. Ti do prodhosh ato që do jetë pas 20 vjetësh. Dhe është, shiko, është ky është diskutim kaq shumë i gjatë. Elios, dhe të betohem, un edhe kur nis një diskutim me një mik që e konsideroj intelektual, të thellë, që ndan vlerat përbashkëta me mua, ndoshta jo të njëjtën thellësisë, un mos kem nivelin e tij. Jam pak më gjenuine, në atë timen, por edhe kur nisim një debat, një diskutim për diçka që s'ka lidhje fare me këtë, përfundojmë eksaktësisht kështu, sepse di çfarë ndodh? I gjithë diskutimi ynë, për çdo bisedë që mund të bëjmë ne tani, duke qenë se në këtë vend mungon meritokracia, mungon shpërblimi për atë që jep, mungon, si thua, marrja e asaj që të takon. E gjitha kjo, çfarë bën? Të krijon ca lloj diskrepancës, ca lloj disnivelesh, të jashtëzakonshme dhe për mënyrën se si ne i trajtojmë temat të njëjta. Më kupton? Dhe këtu është dikush që e ka marrë në jetë atë që ka merituar, ndoshta sepse ka qenë shumë afër pushtetit, ndoshta sepse ka qenë fëmia e babait, ndoshta se ka qenë etj. Nuk është një lloj me atë që i ka rënë bretku, nëse mund të përdorim fjalë popullore. Pra, i ka rënë bretku në punë, i ka marrë, dhe këtu ndahemi, dhe nuk këtu nuk është më dhe vetëm çështje brezash, se po të ishte brezash ku ma gjen. Këtu është, po, këtu është çështje statusesh dhe faktesh si kemi mbritur deri këtu. Më kupton se ti mund të gjesh sot një 60 vjeçar që është shumë materialist se një 22 vjeçar që është idealist. Ashtu sikur se mund të gjesh një 60 vjeçar që është mersisht idealist me një 22 vjeçar materialist, por ta them sinqerisht, nuk paska të bëka me moshën. Un po shoh, kjo është e gjitha me mënyrën se si një vend e ka ndërtuar hierarkinë e tij të vlerave, që është shkatruar totalisht. Elios, është shkatruar totalisht. Domethënë, se fillon dhe me këto gjëra. Un kam filluar tani në Instagram, për shembull, i përzgjedh ata që ndjek, nga numri i ndjekësve. Okej. Okay. Nëse kanë më pak, okej. Okay. Edhe bëjnë. Vlen. Nëse kanë më shumë, pra, do të thashë në një lloj shaka. Edhe vetë ashtu, jo, po se ky është tregues shumë rëndësishëm. Ti provota bësh privat Instagramin tënd? E bëra. Okay. E provova. Dhe për në javë është të vinë pa fund djekës, sepse exact. Më kurios të dinë që bënë ti. Exact. Momentin që ti e publik, dhe mirë që personën publik ta kemë publika dhe Instagramin, ti kupton që nuk është se s'ke njërës që të ndjekin, ke njërës që u pëlqen e fsheta. Exact. Cile është këshilla që jep vajzës tënde, gjithmonë? Ose mësa kur mbyll derë në shpisë në darke, qëfar i thua bajës? Amarisi janë kohet që unë jap shumë këshilla. Amarisi të ty të duket vetja mbreti i botës, ty të duket vetja se di gjithçka. Etj. Dhe më akuzon që jap shumë këshilla. Kam shumë mail, ose nuk e di këtë do zgjidhja, po ti the një gjë shumë të bukur kur mbyll atë derën. E di pse, sepse sado kam ndërtuar një imazh jashtë kur jam Sonila njihet për këtë etj. Por më shohësh mua me ato pijamet e darkës që hyn edhe në ujë zakonisht, edhe duke qenë unë gjatë, më rin edhe kështu. Okej. Okay, midis gjurit dhe kavilljes, po tre çerekshe, ndonjëra dal dhe boje, sigurisht me një mask fytyre kështu për të fshehur lodhjen e ditës. E mbylla të derën dhe jam brenda asaj dhomës time. Zakonisht Amarisi preferon të flej me mua në krevatin tokë, kështu që babin e kemi spostuar në dhomën e ndenjes. Dhe jemi të dyja. Dhe çfarë bëjmë? Her pas here para se të flim, shohim ndonjë kështu telefilm të vogël dhe un her pas here i vendos seri frencash, kuptohet ato që janë për të ndjekur nga Amarisi, më të pranueshme. Edhe vëre aty që ka goxha kështu tegel moral brenda filmit, se tani e kuptoj që jam e rritur, se kur e ndiqja kur isha 20 vjeç frencat ndukshin auiu, po e ka një tegel moral. Dhe gjithmonë pas çdo gjëje që thon ata, për shembull, kur thotë që Monica me Rachelin, kur i thotë e detyron të presi kartën e kreditit me cilën e ushqente jati, e tha ti duhet ta bësh vetë, Amaris, është morali. Morali dhe Amarisi që përfundon dhe thotë, "A mund të argëtohemi para gjumit me një gjë dhe mos ta kthejmë në moral të gjithën?" Kështu që, por natyrisht, un kam vetëm një këshillë, vetëm për Amarisin, ja them kujdo që më pyet. Dhe këtë e kam nga përvoja personale dhe më pas çfarë jeta ka ofruar. Elios, po u investove në formimin tënd, në talentin tënd, në edukimin tënd, në aftësitë tua.
janë vetëm gjë që nuk do të braktis kurrë. Ti mund të marrësh edhe një bashort shumë të pasur, ti mund të kesh edhe një baba shumë të pasur. Ti mund të kesh ti jesh edhe në zenit, ore të kesh lindur me këmishë. Të gjitha një ditë do të të braktisin. E vetëm gjë që nuk të braktis janë aftësitë tua. Që do të thotë me atë duar e me atë tru do gatuash brumin tënd. Ajo nuk të braktis dhe ajo nuk të las njëherë në baltë. Pyetja e fundit dhe dua përgjigjen rrufe, siç do të vide pyetja. A do të kemi opinioniste këtë vit në Big Brother? Sigurt, le të bëhet lajm, po jam Elios nuk e di fare Elios. Jo, më shkatroi besova për një moment. Po shaka, po nuk besoj se ka nisur gjuetia e opinionistëve. Un them duhet aplikosh shpirt sepse ke qenë unikale, nuk di ç'të them. Nuk ta garantoj këtë gjën. Ashtu ë. Ama bëje një herë, Ai doje temën, ai doje temën simple. Ja të erdhi. Ai me qira fjala po. Në fakt Big Brother-i nuk është gjë tjetër vetë se reflektimi i Shqipërisë. Ai tregoi dhe vërtet eksperiment social perfekt ishte. Absolutisht. Ajo është Shqipëria. Kush thotë që nuk është ajo? Më vjen keq, po ka një problem me optikën. Vetëm ndjerin në shqiptar. I vum pikën mbi, Sonil ishte shumë kënaqësi dhe nder njëherë të të kisha këtu në studio. Kënaqësi është e gjitha imja në Top Albana Radio, rikthehem gjithmonë me të njëjtën kënaqësi. Të faleminderit shumë e dashur. Miqtë e mi, kemi ardhur në fund të emisionit për sot, të live from Tiranës, të jemi të qartë, sepse pas pak kemi një këngë për ty dhe në dark ekskluzivisht do të nisim maratonën e gjerë të South Outdoor Festival deri në dark e vonë. Jemi live këtu, do të jeni me Albanën, një keshën time më të ngushtë, kolegen time më të preferuar dhe më të dashur. Me Adin, i cili është nga ndej, do të siguroj pamjet, intervistat ekskluzive dhe gjithçka. Pra Top Radio nga sot deri në dielën, jemi ekstremisht të zhytur në punë. Na lind marrim 5 minuta frym. Dhe rikthehemi sërish. Ready set go nga Ina. Ikim. Pa vullojmë. Live from Tirana.